Tre persona janë vënë në pranga dhe dy të tjerë janë shpallur në kërkim për veprimtari kriminale në fushën kompjuterike. Arrestimet janë realizuar gjatë një operacioni policor me emrin e koduar Dark Web, që u organizua në të njëjtën kohë në Tiranë, Fier, Elbasan dhe Vlorë. Në pranga ka rënë shtetasi Arif Kasa, 21 vjeç banues në Elbasan, Enea Xhani, 18 vjeç banues në Domje të Tiranës, Aldo Imera, 20 vjeç banues në Fier, po ashtu janë shpallur në kërkim shtetasit e mbitur me inicialet MSH 17 vjeç dhe FH po 17 vjeç. Hetimet ndaj këtyre personave kanë zgjatur më shumë se një vit. Gjykata e rrethit gjyqësor Tiranë ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg. Në funksion të këtij hetimi u arrestua edhe shtetasi Jurgen Masati. Si pjesëtar i këtij grupi, të ndaluarit akuzohen për hyrje të paautorizuar kompjuterike, ndërhyrje në sistemet kompjuterike, mashtrime kompjuterike, prodhimi dhe mbajtja paleje e armëve luftarake dhe municionit, dhe prodhimi dhe shitje e narkotikëve, vjedhjes nëpërmjet teknikës phishing dhe përdorimin e palishëm me qëllim përfitimi personal, e të dhënave të paktën 130 kartave bankare, të cilat janë lëshuar nga banka shqiptare dhe të huaja për klientët e tyre, duke kryer blerje në dyqane elektronike në internet të mallrave dhe shërbimeve, bileta udhëtimi e të tjerë. Shuma e përfituar nga këto veprime arrin deri në 12.500 euro.